A ke fol me Klevi, më S'kam fol të pritjem me fol sa të dali, ta lejojnë ata me dalë ke telefoni burgut se s'del dot. Pse, është një shënim? Po sa ka shkuar, kur sa të gjejë mundësi, pastaj mund të ketë dalë ai po ka fol me familjen e vet atje. Aha. Angjo. E mo, e gjinaf në rëfti e mënim se dhe i rëpës. O, zoti një. Një në nuk fortë ose. Me rëp shpije. Jam i vetmi rob, o vlla, kur ishte koha të dita te, o vlla, që i shante mara, i shinte nonën fillim. I vetmi rob vetëm unë nuk ka shajt kurrë, për zotin. Po s'ki, pa unë s'kam pas për shembull që të kem pas muhabet me Klevi ose të lidhte diçka me Klevi. Ose ta përmend që më live ose në i gjo. Bonte që bonte ishte jeta vetë, o vlla, kupton. Po s'më ka shajt kurrë, Olco, më vdekshin rob. Po mirë se, po Klevi si ka ranë qafë kujtë, po këta që e kanë ngacmu normal që i ka shajt. Unë s'kam net, o vlla. Unë s'kam net me Klevin, ose ku ta di una kem fol në njerë me ton privat. Unë sa e kam kuptu këtu, o, për zotin e mos, unë njoh njerëzit shpejt, o vlla, a kupton? Klevi është i zemër mos shumë, ose, për zotin. Mos them Klevio, është edhe çuni bujt, o çun. Po normal që është i bujt. Zotin e mos. E më dhimë së dhe. Po zoti mirë më ti mos s'ka. Nga çdo vujtje vje i lumturi. I thënë. Zotin i moftë, inshallah, o zot.